Ajo që ka ndodhur në 97, ajo është një akt i shëmtuar, por ai universalisht u pranua si krim pasioni, sepse Zoti Edi Rama nuk bëri dërancimin më të vogël kur e thirrën në prokurori. Sepse Zoti Edi Rama, sepse kjo ngjarje nuk ndodhi vetëm me Zotin Edi Rama aty. Ishte, kishte edhe të tjerë. Ishte i shoqëruar Zoti Rama kur ndodhi ngjarja. E parë jo një, po më shumë se një autorin që e goditi për motive pasioni dhe absolutisht jo politike. Nuk shkoj kur në prokurori. Sali Berisha kaloi në opozit. Shiku kaloi, u bë objekt sulmesh agresive. Po çfarë kujtoni ju se Fatos Klosi do të kursen të oficerin e Shiku që kishte agresuar Edi Ramën? Oficerin e Shiku apo personin që agresoi Edi Ramën e mbrojti Edi Rama? Sepse ishte krim pasioni. Dhe të dalë tani burit bëhet viktime imja. Pasi është bërë kryeministër, kjo është turp, është dyer turp. E para turp që mashtron, e dyta që bën viktimet, viktimën edhe tani që është kryetar ekzekutivi. Edhe unë e sfidoj Edi Ramën të vi të nxjerr dëshmitar, të nxjerr për personin. Të shkojmë në gjyq, të shkojmë në prokurori. Dhe jo të akuzoj Sali Berishën poshtë e vërpjet. Gjeti edhe ditën tani që të shkoj si viktime imja në Bruksel. Se pas ka rraf në 97. Si ka mundësi që kjo njeri nuk e dëzori një emrin që ja din shumë mirë si t'ja u di unë emrat ju? Pse majtë të shetë këte? Me asgjë nuk e mbulon dot dhe s'mund t'a quaj sepse se ka prek kush kur nga ana politike. Kur? Për ku nazi? Mbrojtjet plot dhe totale. Krimet e pasionit s'merëm unë me to. Qëhet meret gjukatat, meret përgoria me krimet e pasionit. Shkoj t'i dranësoj. Jo të akuzoj poshtë e përpjet rrugve.